Lëkundjet vazhdojnë të trondisin Tajvanin pas tërmetit të fortë që vrau të paktën 4 persona dhe plagosi më shumë se 200 të tjerë. Një tërmet i fuqishëm me magnitud 6.4 balli shkallës Richter u regjistruar rreth orës 23:50, afro 20 km larg bregut lindor të ishullit. Ndërtesa të shumta në të gjithë qytetin e Hualienit janë dëmtuar rënd, më shumë se 140 persona ende mbeten pa gjetur në një ndërtesë. Hualien, një qendër popullore turistike, ka rreth 100.000 banor. Banorët në këtë qytet u ështëon të qëndrojnë larg shtëpive të dëmtuara, dhe rreth 800 prej tyre janë strehuar në ndërtesa komunitare për shkak të tronditjeve. Imazhet nga qyteti treguan struktura të prishura, mbeturina të shpërndara dhe dëme të mëdha në rrugët e zonës. Një ndërtesë që ka edhe kate rezidenciale, edhe komerciale, është anuar në njërin anë pas dëmtimit të madh. Rreth 143 banorë të saj mbeten ende të pagjetur, kanë thënë mediat lokale. Ekipet e shpëtimit ende po punojnë për nxjerrjen e të paktën 5 personave që mendohet se janë të bllokuar në ndërtesa.